Da jetzt ist süd, ja. Lass nur was spannen. Mehr ist das hier schon. Hat ich ihn als hatte wer. Gam. Aber ist der. Sie muss jetzt noch ein als hatte Pekosina spannen. Ja, ja. Aha, mehr da kein bisschen schon. A ma se njene të kështë që bëse hire që më një përshon që të dy parti që pëtin me për koalicjan. Që kësaj partis me thonë këta përplosin kështë për juve, këta kështë për juve, mi përshon, mi se për e me që tëtë, me që tëtë dhe mëzija, me mujtë mjë hinë shpema së pari, me t'ja unë nëllë dilin që asë në qere mi dhe mësë mjë ra. Kështë i bë hajrë shumë.